Në kuadrë të 100 vjetori të pavarësis, të njëjtën, do të njihemi me vilajetin e Shkodrës në përpjekjet për pavarësi. Shqipëria veri perëndimore, në një film dokumentar i cili rre këtë sjell, këndvështrimin e panjohur, faktet, dokumentet, dëshmit, objektet e ralla. Shkodra, Ulqini, Tivari, Lezhë, Durrësi, Kavaja, Kruja e Tirana, vinë në ekran me vërtetësinë e historisë dhe dramacitetin e kohës. Të njëjtën, ora 20:45, dua të jem veç shqiptar. Dokumentari premier, ekskluzivisht në rrjetin digital toksor të Radio Televizionit Shqiptar. Dokumentarit do t'ju paraprijë një bisedë me autorët.